Mantia jest po topie. Limandiaje. Evan O'Kay, Diaje. Palmer, Palmer. Nuk e pranon topin se duhet. Katim, Diaje, kam njëmi të fesht. Sulmin. Ata më tejnë dheja e bukur lirot nga këndërshtari. Kjo mund jetë mundësia për Sheffield United. Më kati nuk e lëshon këtë mundësi. Më kati dheja e oh, kati dheja e sob. Diaje. Clark. Diaje. Diaje. Clark. Rose Limandiaje. Diaje. Psikologjik. Do të drejt zonës çfarë mund si tani këtu po norve Jason Berg. Nuk arrin dërgoj goditje si duhet. Këtë ndërrujë të palijuar. Avancuar për para. Limandiaje. Ndje topi. Mendoj që topi doli jashtë vijës ansore.